Ata shpjegojnë çështën e inceneratorëve. Inceneratorët jo domosdoshmërisht janë për përpunim masiv ose për djegje masive të mbetjeve. Ka disa lloj mbetje, të cilat janë mbetje të dedikuara spitalore industriale, për të cilat patjetër që duhet kjo lloj shpërbërje, pra ky lloj elementi në kohët e sotshme, vendimarrja politike për punuar me inceneratorë qeverisë Rama dhe e përfaqësuesve të nivelit pushtetit qendror dhe lokal është shumë e dyshimt, shumë problematike, sepse se kundrejt mundësive të tjera për përpunimin e mbetjeve, me kosto më të ulët, me kosto mjedisore më të ulët, pra edhe me kostot që shkaktojnë dëme, ka që një alternativ më e pëlqyeshme, një alternativ për cilën edhe standardet e institucioneve të bashkimit Europian kanë kërkuar në kohë reale që të merren parasysh këto lloj teknologjisht të përpunimit dhe të përpunimit të mbetjeve. Megjithatë, qeveria shqiptare vendosi të përdorë incinerimin, pra djegjen. Dhe vendosi ta përdorë me procedura shumë problematike, me procedura të cilat kanë kosto shumë të lartë ekonomike dhe me njerëz të cilët s'kishin asnjë lloj integriteti në mënyrën se si u futën në proces. Pra, kur them integritet, është kompania Elbasanit kishte apo s'kishte emergjencë, ishte emergjencë de jure apo de facto ajo që bëri Bashkia Elbasanit është pak objektive, ligjore, por edhe subjektive për të diskutuar. Por që zonja e cila ofroi një projekt biznesi, zonja e cila ja kërkoi qeverisë shqiptare të angazhohej, ishte dikush që nuk kishte asnjë lloj karakteristike si sipërmarrëse. Nuk ishte asnjë lloj kapitali, nuk ofronte asnjë grup ekspertësh bindës dhe ju dha një kontratë me një procedurë për të cilën vetë zyrtarët e lartë të shtetit kanë firmosur, kanë shkruar dhe i kanë raportuar Këshillit të Ministrave që është një procedurë e cila është procedurë që nuk mund të bëhet sepse ligji shqiptar për PPP-t, pra për partneritetet publike private në 2013-ën e më tej është bërë ligj me standarde europiane dhe thotë që çdo procedurë prokurimi publik me vlerë të caktuar duhet të jetë një procedurë gare hapur dhe në rast se në fjalë duhet ishte një gare hapur ndërkombëtare. Nuk duhet vinte zonja Stella Gugallia për të bërë kërkuar me 1 milion lek dhe me asnjë lloj performance ekonomike, teknike etj etj, po duhet të vinin në një garë të hapur konkurent të cilët të sillin dhe një ofertë, të sillin dhe një plan më të rëndësishëm. Kush është përgjegjës këtu? Përgjegjës është Ministri Linjës, përgjegjës është Komisioni Lokal që vendosi ta vlerësonte kështu, përgjegjës është Këshilli Ministrave dhe ai i cili kishte atributet teknike për vlerësuar duaj apo s'duaj kjo lloj procedure, përgjegjës ishin të gjithë institucionet të cilët do të shikonin dhe kostot financiare ose rregullsinë e procedurës. Nuk e bën. Ky është veprim i parë korruptiv, autor është qeveria Rama. Pra, flas për inceneratorin e Elbasanit. Atëherë, spaku e ka këtë në dorë, por spaku po merret me gjurmët. Kush janë gjurmët? Janë gjurmët të cilat çojnë në arrest zotin Lefter Koka. Jo sepse Lefter Koka ka firmosur një procedurë e cila është problematike në shkelje me ligjin, por sepse zoti Koka ka lënë gjurmë disa kompani që janë investiguar nga institucioni i tatimeve dhe janë denoncuar nga një subjekt elektoral. Këto kompani kanë qenë të lidhura me zotin Koka dhe rezultojnë që kanë, ose supozohet, sepse në më vonë mund dali dhe Koka i pafajshëm me këtë lloj procedure, dhe kanë marrë një vlerë ekonomike, një vlerë monetare, e cila në një farë mënyre na rezultojnë që është bërë për procedura fiktive. Pra kompanit kanë qenë kompani që bënin shitje të pakicës, nuk kanë qenë kompani fare, kanë qenë kompani vetëm me magazinier dhe vetëm me njerëz që firmosnin fatura, por pas kanë marrë 1% të vlerës së koncensioneve. Këtu vjen një parantezë. Spaku po merret me gjurmët, jo me ujku. Ujku është në qeveri, është në kabinet. Atëre, unë pyetjen e kisha. Jo, unë mendoj që Aranita e përmblodhi të gjithë emisionin dhe tha... Sepse kam 3 vjetë që punoj me komisionin e timor brunda zyrës.